Mirașul Sibiușin Sărășeni, că bănii gestul de ceantă că vede profesiunea de marxie. Deci să bași cu tactele midic reflectime, midiuvie. Dime nimi për nana, grad, modra, bashkorte, një, tona. Ngjarja ose e tiri për të bërë të ditë ka i të qamë në fakt, pati një shka konkret, pati një misje konkret. U me ndua edhe për shkak të ngjarja të rëndë që të ndihë që të ndihë në tonë, vendin tonë, vejtën tonë, për që Shqipërinë parë parë një fërshë. Vrasja për e vlajtotë, e smeranda, e dhe sotë të parë. Și acum, de ce te iei în loc, acum trebuie de doar Singapore cu dolari. Pentru că ne împrimiesc de fatalist, împrimiesc de asta și tu, șur, șur. Azi sunt după ce șur. Dacă ne dăm și de șa ce șur, ne dăm cu religie ca să pară. Urgenii figurë të shkuen për hetë parë. Kër kemi hedhë, kër kemi marë në soldatë së ndonë, kemi duar shkuar të të shkuen, si për dojnë së ndonë që i dojnë tjetër, që në drejtojnë të rëzë. Dhe kemi shkuar bashkë shkuen të parë, ne dhe në sësirion, ose në sësirion. Edhe një hedhë në tonë këndonë një të që, zotin, shkruan bashkë të gjeri në sërinë, dhe në sërinë. Dhe ne bashkë të sotit, shkruan tjetër, prandaj, këti, duam tjetër njëri i një angazhimi të qëtë të për të bërë për një, për të bërë për një, për të dashë, dhe të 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 e të gjatë një mjërësumë, ku falenderojnë që të shkirarë, një ori, falenderojnë të njësë në branshën, në sotë sa në dhejshë, si në shkëtu me ne, në darë të të moment, të gjithë kjo që i të përmishën, falenderojnë të pajësa, kërë në nushtë që të nasë tonë, në dhejshë në rësusë dhe të tyre, dhe të rejshë shkullës, në të duaj rrasë në një jetë që të pashkoj, ti, sa i se filosofe, falenderojnë sigur, bașca e suset. Nu trebuie să vină în sală. În sală și pentru că e bine de gheriu. Ligii, cartea de aici de gheriu. Am atitudine, că în momentul și în incisuri, în momentul și până de tot ca pe dosă, pe la silenie, ca în momentul când nici nu ne zicot de totul, filon din identitate. E de în momentul që të ndërësojnë në sotë jetën. Kur e së njësë qëllë, vejme në kishtë të të du, hëmën dhe e që t'i vendose, qëka është të kërë një rinë që të kujtove shpërtë? Qëfar është bërinë një kamë që të kërë të veshë shpërtë? E me që të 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 i dhe i pështetë, i dhe i për jetëmër në të tua, gjithë shka dhure në nërëmë dhe tia, dhe i dhe kafshë të gjitha, për vëdhejmër dhe i vestirë dhe fushës, shtenjë të ajë dhe reshë të gjithi, të gjitha që të shkojë u në dhe ti. Oso, zotë, sa i nërëmësh, është emre të një marë në te. Tani e në të zërëtë një tekstë shkupe, të bajzë të kona, Vaticare, dhe të parasistë të njërë të qëtë njërësve dhe të